Qysh bre, as te ju nuk është, a? A heq bre kërkush nuk e ka po, a? Ku? Allah hile këshër që merë një vesh në i sen lajmërana. Merë në kry si kjem. Ane, ane. Hajt. Hajt. Më po që ditë në dhe vetë, se kur s'ka bo vakia mu vanu ka shumë e mos me na kallzu ku po shkon. Allah i bën mirë e ki. Aj që një javë dit, inshallah gjallë, se ja kom nis me menu edhe haj me det haj. Ty be gjithë ka e lypë, veç në hamë që se lypë. Allah i bash. Bob? Erë O boba. Bob? Ku ke o Bob? Uljo, Uha. ku ke o Bob? E, ku kesh? A ja ka nisë më shtrejtu nafti që një javë. Po e, që ko nafti shtë punë me ty? E bash që të është problemi. Se desha me po me sytë mi vetë mu bind, që po thëjnë ta, jo e murru naftin shtrejt, e tash dhe të me shit në edhe ma shtrejt për mos me hup. Që një javë dit, jam të e këqyrë ine, apo he naj sistem, as një sistem, që tash herë sisterna që gjësore hini, pe një javë dite, sër. E këta, për ditë e kanë shtrejtue. Po, baba. Po. E ti një javë dit pa flajt hiq nejte. Jo, ku më nuk baba edhe për këta. E qa me nuve? Veti dyti jem konë, me Hajdarin. Unë e flejsha, Hajdari të këqyrë me dërbi. Hajdari flejke, unë e sytë kapcëll, as pa livrit sen veç njerëzit të hi të ble, të dalë, të hi të ble. Si bëjke 12 e natën, veç ja qejke fitilin, trak, tak, tak, sot do e ke vetë. Po, Që kja mirë se. e na që ju bëj shumë marak për ty. Hajde se nuk ka gole që mirë jam. Veç që to deshta mu bind vet. Se i kom pasën e dyshimet e mia, pa mas e posh me sytë e mi, që kja ma shumë s'pëm vyt. Ja për këta halal kuf që pas ke gjitë. Që kja. E tash qa me bona me liru naftin, se? Ja se janë veshin pe di bile që përrejnë. Që kja.